Boll kanë fol ta, ka dalë se unë jam këtu. Tash u hi boba këtu. Unë mendoj që duke pa nivelin që thash edhe ma herët të sistemit të shërbimit tani serb, me një farë forme metodologjinë që ata funksionojnë në këtë fazë, i kanë metë në sistemin e vjetër. Shihet shumë qartë komunikimi edhe i personit të infiltruar. Nderum ku thotë që telefonin tim fëmija që të lujnë ka pak, llogarite çfarë shërbimi ki edhe çfarë personi kanë të kyçur në me një akt caktu, për shembull kur ballafaqohet me mua personalisht. Ta marrim shembull vetëm. Do të thonë me një farë forme e kemi shumë lehtë me zbërthy elementin e BIA-s, çfarë do veprimi që mundet me marrë për shkak që nuk kanë update, nuk kanë arrit me mu fut në teknologji. Ne kemi sot teknologji të përgjimit të sofistikuar. Sheulli din shumë mirë, po s'u do me fol. Jo, më që është kallzoj, veç më së mbesim me emna, se më tregoj. Jo, s'ka nevojë. Po, jo, e ki elementit përgjimit në distancë 200 metra, 300 metra, po konë fare në prezent në ambientin e lokalit, që ne i kemi pa dhe praktiku me një farë Me kort bombës, a? Po. Edhe po du me thonë që elementi taktik, Serbia është e dorëzuar në elementin e teknologjisë sa i përket përgjimeve. Unë ma shumë e shoh për shkak të elementit teknik të përgjimeve. Që se ko ka dhe të kem Shkupi këtu edhe Milazimi, unë vetëm për arsye se kjo është çështje shumë e ndjeshme, po. edhe çështje që ka të bën me sigurinë me sigurinë kombëtare, po, po edhe me sigurinë teme personale. Po. Unë po e them vetëm një çështje. Merr aprovimin tem. Ne po po mora aprovimin. Besoj se ma ke dhënë. Okej. Para një kohe të caktueme, para disa vitesh, e kom marrë një detyrë nga një shërbim i fuqishëm që të zbuloj disa gjëra që kanë të bëjnë me veriun dhe me veriun e vendit tonë. Dhe në këtë proces të angazhimeve të mia, e kom krye një obligim për shtetin tonë, po tash, kur po flas kështu, se ky kryeministri ka ardhur me na thonë, o, të bash, o, mos e bëni me to, po. Mos bëni me to. Instituti jonë, ku unë jam drejtor e këta kam kryetar bordi, po na kena edhe anëtarë të tjera aty, ka krye çështje shumë të fuqishme atdhetare për këtë vend. Për shembull? Po për shembull sa që kesh një prej çto që kesh të tregue, që ne kemi arrit të futemi edhe deri te terroristat. S'pja kombin as kombësin as po deri te terroristat cilët i kemi incizuar dhe ja kemi sjellë organeve të sigurisë së Kosovës ato incizime me orë të tëra. Kjo që tha Milazimi që janë të sofistikume, po ju them që vërtet ne kemi, ne, shteti jonë, se jo na, ne, na, si institut, po, kena, po. Kemi mjetet jashtëzakonshme kjo si të faleminderit për Amerikës edhe për Zotit që na kanë ndihmuar shumë. Kështu që në këtë aspekt jem kogja ma përpara se Serbia. Serbia është e vërtet ka met në disa qarqe me çikërka. Në ato që tha me çikërka. Sepse me Zotin Gashi në një periudhë të caktuar derisa s'na kanë fut në listë zezë Serbia na kena udhëtuar nena, kena kryer punë. Tash jeni listë zezë, edhe ti edhe Milazim. Listë zezë, qysh me thonë listë pa dëshiruar. Non grata, non grata. Na u dash me fol në Kosovë, këtu çka jem të punuar se janë filluar me na thonë të bosha e kështu e punon për Vučićin e punon, dash me kallzue. Jo, po s'punoj për Vučićin, kum punu për Rugovën, kum punu 8 vjet në SHIK, më ka çu SHIK-u në Beograd me marrë informata, kur e morën vesh ata në herrasën, edhe na futën lista, se s'kishe çfarë për shkak popullit këtu me treguar. Edhe qështu sa drejt. Po, edhe që tim Shkupi deshta me dalë të timi, edhe timi është i dyshimtë. Shpesh herë kam kështu mendime dhe iluzione, mendoj që në mos ndoshta tim Shkupi punon për ndaj shërbim të huaj. Dëgjo tani, unë personalisht anglez për shembull. 2007-ën kur është shpall 2008-ën është shpall pavarësia e Kosovës, po 2007-ën nuk du mi përmend emrat, jam lajmëru prej Londrës këtu. Para se mu shpall? Po, ishte se do këtë Tadiqi ka qenë. Po, kryetar. Kryetar edhe kam bërë një investim në Amerikë për lobin sërb atjene, Dikun 500.000 dollar, dhe hapën një web faqe ato në Save Kosovo me o në fund pikë org. Dhe që du me thonë se ne jemi shumë të fort, vetëm që na do një farë kulture në debat me njerëz, unifikimi, mobilizim, se ne kemi mujtë Serbinë me shërbime. A më kupton? Edhe jam shumë krenar për këtë punë që e kemi bo ne, edhe Serbia nuk është aty ku jemi ne sot, edhe ne me disa njerëz që i kisha unë atëherë se i kom pas faqet më të forta në internet, unë për 2001, 200, 300, 400, 500, 600, i kom pas free bloget, kur këto në Kosovë ende e mësëshin internetin, hishin u shajshin, merrshe informata pa pare. Merrshe informata pa pare, po e di që me do volonter që i kom pas të ekipit tem, e banëm faqen, e klonum faqen e tine Save Kosovën, e bëjmë Save Kosova, org, e njëjta faqe, do më thonë vetëm ne me njoft pavarësinë e Kosovës, Krejt e kundërta asaj çka jepshke politika e Serbisë, mirë po këto s'i kushtun rëndësi o vëlla. Ka, ka njerë kur i kanë senet, për shembull unë kur e baj një punë të atillë, me mbrojt shtetin tem, e baj pse e kam pasion, pse e dua, jo pse më pagu. Zakonisht sot shërbimet ma shumë interesohen për çështje të krimit të organizum. Për shembull është është i vetmi hoxhë, beson apo jo, është i vetmi hoxhë që punon edhe me bitcoina. Me lezër. Jo, me bitcoina kum punu, është fakt, 30 bitcoina i kum pas. Nuk besoj që është i vetmi hoxhë që punon me bitcoin. Jo, jo, dëgjo tani, puna e bitcoinit se tash... Po, hoxhëllarë dhe... A është e bitcoini dhe blockchaini, blockchaini. Po se jo, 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 bitcoin dëgjoni tani. Jo, se timi, timi, vetëm pak. Kjo është një fushë, një fushë vetëm pak. Jo, mora se vetëm pak, vetëm pak. Partive politike. Vetëm pak. Jo, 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 një informacion shumë e rëndësishëm timi e ka një informacion me lazimi këtu që tha për fajde, se e ke përmendur edhe për shumë emisione tjera që ke thënë ka hoxhallar që po, japin pare me fajde. Po, jo, po me fajde s'e pare, jo. Jo, jo, jo. jo. A ka hoxhallar që e pare me fajde? Kush për shembull? Do të ka. Me ku burë me sa do? A ka a ka me emër ajo që guxojnë asaj? Po më ja, me emër unë për shembull e kam në etikë profesionale nuk përmend emra. Po për shkak të hetimit. Po më ka kallzu xhaminë se vendin. Jo, jo, prokuroria merret me ato sen. Unë shpresoj që edhe organet e sigurisë i kanë emra. Në çdo qytet të Kosovës. Po për shembull pse në qytet vijnë ata hoxhallar? Po shumë një pjesë është nga Dukagjini. Dukagjini kur thu Peja, kush? Peja, Gjakova, hen komplet. Po gja Gjakova. Mos shkër më naj vështirë, s'ta i më naj hupë mësullët. Po, Afro naj pak. Edhe në Prizren, ko. Prizren. Po, edhe Gjilani. Ka hoxhallar që japin pare me fajde se janë akuza. Janë dominant. Në Shkup ka... Në Shkup mos folim për Shkup, me... me... Do të thonë çështjen e çështjen e se do të thonë se kanë kamufluar. Do të thonë sipas fesë islame është ndaluar me thonë kamota se jo veç fajda. Absolut është ndaluar edhe me lujt futboll. Sa tre, a muj me të pyet diçka unë? Po, po. A tu ka afru ty ne me punu ty për BIA në Serbisë najkush? Jo asnjëherë. Kur? Hiç.